Mirëdita dhe njëherë, përshëndetje. Okej, tema që kam zgjedhur të flas sot është çfarë të bëjmë nëse zihen dy fëmijë me njëri tjetrin. Kjo është nga problemet më të shpeshta të cilat më besojnë nënat që e kanë me fëmijët e tyre. Që është normale kur e kemi ditën të ngarkuar dhe dëgjojmë dhe fëmijët që zihen ndoshta për një lotër. Pra çfarë të bëjmë për shembull nëse dy fëmijë duan të njëjtën lotër? Tani, kjo situatë, apo në këtë rast, do t'ju thosha që çdo konflikt është mundësi për zhvillim, qoftë edhe kjo për një lotër, apo dhe një konflikt tjetër. Mund të duket ndoshta pak e çuditshme, por fëmijët e vegjël sillen ashtu si sillen, jo se duan të sillen ashtu si sillen, por sepse ata ende nuk e kanë trurin të zhvilluar, për të kuptuar dhe për të vepruar ose për të sjellë ashtu si neve kemi pritshmërinë. Gjë që arrihet në moshën deri në moshën 21 deri 24 vjeçare, pra truri është në zhvillim. Dhe në këtë periudhë hemisfera e majt e djathtë fillojnë të integrohen dhe të lidhen dhe të bashkërendojnë veprimet për të kontrolluar dhe sjellën dhe veprimet e tyre. Natyrisht që zhvillimi i trurit nuk ndalon me kaq, sepse neuroshkenca tashmë ka vërtetuar disa herë që truri zhvillohet. Pavarësisht moshës që arrin 24 vjeçare, truri vazhdon të zhvillohet edhe në moshën 60, 70 dhe 80, pra nuk ndalon asnjëherë procesin e zhvillimit. Gjithsesi, zhvillimi kryesor ndodh në vitet e para, prandaj është shumë e rëndësishme që t'i kushtojmë shumë vëmendje fëmijës. Prandaj këto eksperiencat e hershme janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e tij, për suksesin ose për të arritur për ta pasur jetën më të lehtë më vonë. Pra dalim te kjo që thash në fillim që çdo konflikt është një mundësi për zhvillim. Pra edhe në rastet kur fëmijët e kanë këtë X konflikt, ne si të arritur mund ta shfrytëzojmë shumë mirë këtë mundësi që ai të mësojë diçka të re, në mënyrë që këto emocione me kalimin e kohës të arriti kontrolloj vetë dhe ti menaxhoj vetë. Por shumëllë sot fëmija mund të silet, mund t'ja shpjegoni ti çka dhe mund të silet që e ka kuptuar. Dhe silet okej, okay, jeni të knaqur. Por nesër përsëri të njëjtën gjë. Kjo ndodhë, si që përmendëm lartë, jo sepse fëmija nuk do që të silet ashtu si keni ju për çmëri, por sepse nuk ka aftësinë që të menaxhoj apo të rregulloj këtë sistemin e tij të brendshëm, apo nuk ka aftësinë që të kontrolloj emocionet. Dhe kjo pjesë është shumë e rëndësishme, sepse vetëm pasi unë ndihem okej, kur jam e qetë, mundem të jem më e hapur, ose të qoftë edhe fëmija. Kur është fëmija më i qetë, mund të jetë më i hapur, mundet të mendoj, kanë aftësinë të dëgjojnë, ose të qoftë edhe ne si të rritur, mundem, kur jemi më të qetë, kemi aftësinë të dëgjojmë, kemi mundemi të mendojmë në qetësi, dhe të gjejmë zgjidhjen më shpejt, të shikojmë situatën, gjithashtu të shikojmë situatën nga një këndvështrim tjetër, dhe gjithashtu të arrim të kuptojmë se si tjetri ndihet. Njëtën gjë edhe fëmija, pra sa më i qetë, më fëmija, prandaj është shumë e rëndësishme menaxhimi i emocioneve, që ja mësojmë hap pas hapi, gjë që ai nuk mund të di në moshën 2 vjeçare, 3, 4, 5, as në moshën 10 dhe 12, ja mësojmë hap pas hapi, në mënyrë që fëmija, duke i parë gjërat në këndvështrimi ynë, të arrij të kuptoj edhe prindrit, të kuptoj si ndihet vërtet nëna dhe babai. Tani, çfarë ndodh, më thonë, kur zihen dy fëmijë të vegjël, të themi për një makinë, për një lotër, çfarë do që të jetë. Tani, si prindër, mundemi të ndihmojmë në mënyra të ndryshme, në mënyrë që ata më vonë të arrijnë ta bëjnë këtë gjë vetëm, të gjithë qëllimi i edukimit të fëmijëve është kjo, që ne ata e kanë të nevojshme, kanë domos dëshmëri që ne t'i drejtojmë në mënyrë që ata vetë t'i menaxhojnë këto gjëra dhe t'i rregullojnë sa më parë. Tani gabimi që bëjnë shumë prindër është që kur kanë, sidomos kur janë dy fëmijë, le të themi njëri 5 vjeç ose 4 dhe tjetri 2-3 vjeç, dhe zihen. Dhe zakonisht fëmijës parë, fëmijës mathi tuaj, ti i math, kuptoj vëllai, kuptojë motrën, lerja këtë gjë. Por në fakt nuk është kështu, pasi edhe fëmija i madh, pavarësisht se ne e konsiderojmë i madh, pavarësisht se ndoshta është 3 vjet më i madh, është 2 vjet apo është 4 vjet më i madh, është ende fëmijë, është ende shumë i vogël për të kuptuar dhe logjikuar, domethënë këtë gjë. Për shembull, një trik që mund të përdorni, domethënë me fëmijët në këtë rast, është për shembull, okay, ai që do ta ketë këtë, të themi makinë i pari, do ta ketë më pak minuta. I dyti do ta mbajë dhe një minutë më shumë.
këtu e vendos një oraj, për shumë dhe haj që të ta marri pare do luaj me të 3 minuta, ndërsa e që do presi i dyti, do të ketë 4 minuta. Dhe zakonisht i madhi, tani këtu, pa i thënë që je i madhi fillon vetë të logarisi kohën, aha, nëse kam pak më durim, do të kemë më gjatë lotën. Nërsa i vogli, zakonisht nuk e ka i durimin, pra mund të marri, dhe më thënë i vogli, sëpse nuk ka dhe durimin, që të presi nuk e kupton, nuk e proceson njësoj si a i madhe. Pra, duke ofruar zgjidhje të tilla, fëmijët me kalimin e kohës, çfarë bëjnë, fillojnë të kërkojnë vetë zgjidhje, fillojnë të mendojnë si të mendojnë. Dhe në fakt, kjo është edhe motoja e gjithë programeve që unë ofroj, qoftë për të rritur, qoftë edhe për prindrit, për prindërimin e shëndetshëm. Pra, ti bëjmë fëmijët të mendojnë si të mendojnë, sepse kjo është pjesë shumë e rëndësishme. Ne nuk mund të jemi gjithë kohës me ta. Sidomos me detyra jonë si prindër është tani që ti pregatisin që ata të gjejnë vetë zgjidhje, të mendojnë si të mendojnë që të jenë persona adult, persona të rritur, të përgjegjshëm dhe që të gjejnë zgjidhjen e problemeve të tyre, ti të përballen me sfidat e jetës. Një mënyrë tjetër është që fëmia, që një fëmijë ka lodrën, në qoftë se për shumë, thoni, okay, e shikoni që dy fëmijët po zihen për këtë makinë, të themi, atëre, okay, një fëmijë që mund të jetë më i fortë dhe ka lodrën në dorë, atëre ja lini, atëre merr një fëmijë tjetër, dhe fëmija tjetër të ketë ju. Tani, çfarë duhet të them me këtë? Të uleni me fëmijën, të bisedoni dhe ta kuptoni. Okay, hajde tani me mua, hajde të themi tek mami tani, dhe e shikoj, të kuptoj, e thash edhe dje, të kuptoj, të dëgjoj, e shikoj që ke këtë të vështirë këtë moment, të kuptoj se e doje ti atë lodër. Hajde tani të jemi bashkë, çfarë të bëni me këtë? Me këtë i tregoni që e kuptoni ndjesinë e tij. Pra këtu, si thua, një fëmijë ka lodrën, i përfituar është, ndërsa tjetrin e ndihmoni të kuptoj që diçka nuk mund ta ketë, sepse ndonjëherë për shkakun mund të jetë, megjithmonë mund të jetë një lodër që e ka marrë dikush për ditëlindjen dhe i takon atij të parit dhe jo fëmijës së madh. Të është e rëndësishme që fëmijës t'ja bëni të qartë, më thënë që të kuptoj, të ndihmoni të kuptoj që diçka nuk mund ta ketë, sepse nuk është e ti, nuk i përket e ti, pra, por jo në mënyrë të dhunshme, jo duke tërhequr veshin, por duke kuptuar ndjesitë e ti. Dhe besoj se bini dakord që ky leksion është, ose ky mësim, ka më shumë vlera për jetën, edhe për të ardhmen e ti. Gjithmonë do t'i vlej, gjithmonë në të ardhmen e ti, sepse jo gjithmonë ne mund të kemi diçka çfarë dëshirojmë, por arsye të ndryshme. Sepse kjo ka pastaj kjo lloj arrogance që të marrim gjithçka çfarë dëshirojmë, që mund të fillojë domethënë që në fëmijëri, është problem për jetën më vonë. Është e pamundur domethënë që ne të kemi gjithçka çfarë duam në jetë, sidomos domethënë kur diçka i përket dikujt tjetër. Pra, në këtë mënyrë, as nuk e kritikojmë, as nuk i bëjmë moral, as nuk i japim leksione, por në një mënyrë soft, në një mënyrë të butë e kuptojmë dhe e mësojmë. Se zakonisht të gjithasht, më thëmë, shumica e prindërve i themi, aha, mjaftë, tani se jenë më i madhë kuptoje. Dua të kuptoni që fëmijës në ato momente, pavarësisht se është më i madhë, ndodhin shumë gjëra, provojnë emocione të ndryshme, dhe të gjitha këto emocione nuk diti kontrolloj, nuk diti menaxhoj. Këto emocione mbysin, ashtu si që mund në mbysin edhe neve. Dhe prandaj, ne jemi aty ne si prindër. Jam këtu me ty, jam këtu për ty, kur ti nuk mund të qetësohesh vetë, kur nuk kontrollon dot emocionet e tua, jam unë këtu për ty, jam këtu me ty, dhe t'jap hapësirë, atë gjë që përmenda dhe ti, pra jep mi hapësirë, t'jap hapësirë, me prezencën time, me qetësinë time, të ndihmoj që ti këtë gjë ta arrish, sepse, siç e thash, shpesh ne si prindër kalojmë në rolin e policit, kush e mori pare, kush e kishte, kush nuk e kishte. Gjë që nuk është okej, sepse nuk e kemi kuptuar fëmijën. Dhe pikërisht duke ulur me këtë, duke i dhënë hapësirën, këtë gjë, në fakt fëmija, domethënë, qetësohet zakonisht, qetësohet pastaj, pasi e kuptojmë, fillon të qetësohet dhe zakonisht kont marrë një lodër tjetër të luaj. Ose nuk e ka më fare qefin të luaj me atë X gjë që donte më herë, që thellë në fakt do këtë, do që të kuptohet, do që të ketë hapsirën. Pra, prindër, qetësia dhe qasja jonë luan rolin kryesor në reagimin apo në sjellin e fëmijëve.
sepse zakonisht që përmendëm pra nuk është më e rëndësishme vet lodra apo ajo X gjë që mund për të cilën zihen, por ajo se çfarë megjithmonë ata kanë nevojë. Pra kanë nevojë të kuptohet, kanë nevojë kërkon prezencën, kërkon qetësinë, kërkon rregullimin e emocioneve të brendshme. Tani, rivaliteti dhe xhelozia mes fëmijëve janë një nga problemet më kryesore, sidomos kur keni 3-4 fëmijë. Dhe unë sot me juve këtu ndava një pjesë të vogël nga i programi i plot, ku e trajtoj shumë më të detajuar xhelozinë dhe rivalitetin. Zakonisht, kur punoj me nënat, shpesh reagimet e tyre ndaj një X sjellje të fëmijëve vijnë sepse ato vetë kanë pasur eksperienca të ndryshme me vëllezërit apo motrat. Dhe sjellja e fëmijëve në fakt është ngacmuesi atyre përvojave jo aq të këndshme ose përvojave që kanë lënë, domethënë një gjurmë tek ato gjërave të papërpunuara që ato kanë nga fëmijëria. Prandaj them shpesh që është e rëndësishme të merreni me fëmijën e prindshëm, sepse duke u marrë neve me fëmijën e prindshëm, ne arrim të mësojmë domethënë fëmijëve arrim që ti kontrollojmë, por ti edukojmë në mënyrë të shëndetshme dhe fëmijët, arrim të kuptojmë, sepse kjo është gjëja domethënë që fëmia kërkon më shumë. Gjithashtu, ne si prindër ju mësojmë fëmijëve, e them edhe shpesh, ne si prindër ju mësojmë fëmijëve si të njohin botën, ndërsa ata, prandaj them, janë ngacmuesi më i mirë, janë ngacmuesi asaj që kemi brenda vetes. Ata na tregojnë se si të njohim veten. Dhe kjo është një nga leksionet, një nga mësimet më të bukura që ne marrim nga fëmijët tanë. Në qoftë se doni të dini më shumë, më ndiqni në ditët në vazhdim, gjithashtu ju ftoj të bëheni dhe pjesë e programit, të vendos dhe linkun më vonë, në qoftë se dikush është interesuar, mund të më bëni dhe pyetje në Messenger ose me anë të emailit. Gjithsesi ju sugjeroj që më ndiqni në ditët në vazhdim, pasi do kemi shumë live nga fëmijët. Okej, unë ju falenderoj atëre për kohën që më kushtoni dhe i mirëpresë dhe pyetjet tuaja ose ato shqetësime që mund të ndeshni me fëmijët tuaj. Ju uroj një ditë të mbarë në vazhdim.